Në grup ishim 7 shok. Vetëm njëri, mizeqari Dorina si Zhezha, një djalë I pastër e tepër I sinqert, por pak naiv, u integrua më mirë nga ne në jetën e kinezve. Ai qëndronte vazhdimisht mes tyre, luante me ta, bënte patinazh, luante ping-pong, madje mësoi dhe të bënte akupunktur. Meqense shoku ynë qëndronte më shumë me vendasit sa me ne, me shaka e kishim pagëzuar dhori kinezi. Mizeqari tjetër Spiro Moçka, nga Novosela e Vlorës, vërtet nuk u bë dot pilot, por mësoi të shkruaj e të lexoj në gjuhën e vështirë kineze. Ne të tjerët mbetëm analfabet. Unë mësove të shkruaj e të lexoj vetëm hieroglifët që simbolizojnë mbiemrin tim, Nelaj, që do të thotë, hajde brenda. Mësimi I gjuhës kineze ishte mjaft I vështirë. Fëmijët, shkollën fillore dhe vazhdonin disa vjet, vetëm për të mësuar si të shkruanin e të lexonin. Kisha dëgjuar se hieroglifët e gjuhës kineze nuk e di të sakt në murin e tyre, I dinte vetëm profesori Gomozho. Ne kishim shkuar për kualifikim dhe nuk na dilte llogaria të re keshim pas të mësuarit të gjuhës. Prandaj u gjetë udhës të komunikonim rusisht me ndihmën e përkthyesve. Shkolla jon në qytetin e Qinzhout ishte rreth 30 minuta në këmbë nga qendra e qytetit. Një ditë së bashku me shokun tim më të afërt, Sherif Çelo Hajnaj Braski, vendosëm të dilnim pa leje në qytet. Experience kishim. Në Batajsk, në një dalje pa leje, një grup studentësh sfiduan komandantin e shkollës, kolonelin Volkov, I cili me makinë gaz 69 erdhi më vonë nga ne në shkollë. Nga shkolla kineze nuk ishte e vështirë të ikje pa leje. Muret rrethues nuk ishin më të lartë se 2, e ne mund të hidheshim lehtë mbi mur kinezve, as që u shkonte në mendje të largoheshim pa leje. Unë dhe sherifi ndam mendjen për të dalë pa leje. Vetëm të ikim thamë me njëri tjetrin, pa le të dalë ku të dalë. Për të realizuar aratin, menduam të shfrytëzonim një ditë kur në qytet bëhej pazar. Një lumë njerëzish atë ditë zhvendoseshin në këmbë nga perëndimi për në qytet duke ecur nëpër një rrugë e cila kalonte pranë rrethimit të shkollës sonë. U veshëm me rroba civile, të cilat I ruanim në dollap dhe u nisëm. Ka përcyem murin rrethues e u pleksëm me turmën. Haruam që ne, nga pamja e jashtme, vendasit do të na pikasnin së largu. Në Tiranë thonë, je bof si pare e kuqe. Aventura jon prej adoleshenti Çamarok, ra shpejt në sy të kinezve. Kalimtarët që na pikasnin, kthenin kokën me habi, diçka përshpëritnin me njëri, tjetrin e vionin udhën. Kur ecnin ashtu, pa rresht e pa rregull, ngjanin me atë tufën e dhëmbëve që shkon në burimet e ujit për të shuar etjen. Veshjet e atyre që ecnin në kolon, pa shurmë e pa potere, ishin thuajse të njëjta, pantallona, setër, një lloj xhakete me ose pa kapele. Xhaketat ishin të mbyllura deri sipër tek qafa. Ne I kishim xhaketa të hapura, të qepura mono ose doppio ped. Binim në sy jo vetëm nga fytyra, por dhe nga uniforma. Atë dit I shpëtuam mbulimit të përkthyesve, të cilët, me siguri, kur mësuan se ne, të dy ishim larguar nga shkolla, duhet të kenë mallkuar fatin e keq të tyre që bëri të iknim nga sy. Në turmën e njerëzve kishte një larmi të papar njerëzish. Burra, gra, vajza të reja, djem të rinj, një nga njëre, në shoqërinë e njëri tjetrit. Ecnin, pa u ndjerë. Disa femra me mosh mbi mesataren, rreth 50 vjeç, të cilat ecnin përpara nesh me zor çapiteshin. Ato ecnin si pata. Trupi I tyre I zhvilluar vinte në kundërshtim me këmbët e vogla. Sipas traditës perandorake, femrat sektit Han, njerëz nga dinastitë më të vjetra e më të fuqishme në Kin, asnjë grua e perandorisë nuk duhet të kishte këmbën me përmasa që të kalonin madhësinë e këmbës të perandoreshës. Që të mos u rritej këmba femrave që në fëmijëri u vishnin disa kalpe prej druri dhe teksa trupi zhvillohej normalisht, këmba mbetej e vogël. Edhe pas ndryshimeve revolucionare që solli viti 1949, ky defekt ishte I pariparueshëm. Shpejtonim hapin e I kalonim lehtë bashkulltarët tona të çuditshme.
na lindi mendimi të komunikonim me dik nga ata që shkonin për në qytet. Do të vinim në pun fjalorin ton të mirë I cili përbëhej nga fjalë të përgjithshme, nga ato që përdoren sa për të kërkuar ushqim, ujë apo për të pyetur për dhe vend, rrugë etj. I vun syrin dy djemve të moshës ton, të cilët ishin të veshur mirë, jo si bashk udhëtar të tyre. Ata mbanin flok të gjatë e pinin cigare. I menduam si djem trendi e u folëm në gjuhën e tyre. Me kinesqen ton ala shqiptar që u kërkuam djemve të na ndiznin cigaren. Të dy e pinim cigaren dhe I kishim gati ato të ndezura. Të dy djemët e kuptuan kërkesën tonë dhe nxorën, si me komandë ushtarake, shkrepset nga xhepi. Më ish kafti prej tyre, me një gjest kalorësiak, na drejtoi shkrepsen të ndezur. Kur na pan në fytyrë dhe nuk u ngjam me të tyret, adoleshentët kinezë u stepën, bën të habiturin dhe pa pritur t'i falenderonim me fjalet, se si një. Atë që dinim, shpejtuan hapin dhe u larguan prej nesh. Si kur të mos na kishtë ndodhur asgjë, vijuam rrugën drejt qendrës së qytetit. Pa mbëritur të kryqëzimi I parë, para se të ktheheshim për të shkuar në dyqanin ku shiste vajza bukuroshe, na preu rrugën një oficer I shtabit të shkollës I cili guidon të një tricikl të ri të prodhimit sovjetik. A I ndali motorin para këmbëve tona e naftoi të zinim vend mbi tricikl. Njëri nga ne u sistemua në kosh, tjetri zuri vend prapa shefit. E njohëm shefin me sy hileqar nën syzat e miopit. Ishte njëri nga oficerët e shtabit, I cili nuk kishte lidhje të ngushta pune me ne. Ai u shkri së qeshuri dhe nuk na tha asnjë fjalë. U nisëm për në shkollë, turivarur pa triumf. Rrugës mendova, të vrasin me pambuk këta kinezët e kanë informacionin të përsosur. Ende pa mbërritur në qendër të qytetit ne, erdhi tricikli. Kur hym në postoblokun e shkollës, ushtari roje, tek dera, kur na pa në shoqërinë e shefit të tij, na nderoi me grusht e qeshi. Në shkollë nuk u mor njeri me ne. As më vonë nuk na e zun në goj çapkënërin ton. Rrugën ujore për në kinë e bëm së bashku me një grup oficerësh, të cilët kishin fluturuar në Krasnodar, në aeroplanët bombardues të frontit, IL-28. Në kinë, ata do të specializoheshin për të fluturuar në avionët gjuajtës, bombardues, MiG-15 bis. Në atë grup ishin oficerët, Vask Nikola, Baftjar Metaj, Mirteza Arapi, Shuaib Nuria, Atlan Buzo, Gëzim Picari I Robert Marko. Me ta, së bashku shkuam deri në Pekin, mande I grupi I tyre shkoj në qytetin ku I prisnin një grup tjetër oficerësh në përbërje të cilit ishin Sotir Majko, Mucho Muçaj, Servet Murati, Niko Qendro, Raif Hoxha, Servet Muka, Lirim Kokona, Pandeli Prifti, Divin Abazi, Bilush Imeraj dhe Qerqis Zeka. Të dy grupet e oficerëve u bashkuan dhe do të fluturonin në avion MiG-15 bis si pas programeve të diferencuar. Ata vërtet ishin tituluar oficer në Shqipëri, kur u këthyen me dhun nga bashkimi sovjetik, por asnjëri prej tyre nuk ishte diplomuar pilot. Sa I takon pagës, ata nuk e merrnin si oficer, por si ne që ishim student. Gafën ne kishte bërë komandanti I aviacionit shqiptar, kolonel Edip Ohri, I cili ishte pjesëmarrës në bisedimet mes delegacionit të lartë të ushtrisë tonë me atë të ushtrisë çlirimtare kineze. Sot e kësaj dite nuk arrit të kuptoj logjikën e atij komandanti I cili u tha bashkëbiseduesve të tij kinez që tanët ti trajtoni një lloj si tuajt. Bazuar në këtë mbekim, të cilit nuk më vjen mirë t'i vë një emër nga ata që meriton, autoritetet kineze të aviacionit e gjetën të udhës të na futnin në një thes, e të na trajtonin një lloj si oficerët dhe studentët e tyre. Pikë së pari, oficerëve tan nuk u dhan as pagat, jo vetëm në Kinë, por as familjeve të tyre në Shqipëri. Ky trajtim I pamerituar I revoltoi oficerët tan të aviacionit, të cilët bën disa përçapje, pa rezultat dhe më në fund refuzuan në grup të nisnin programin teorik dhe atë praktik.
për të bërë presion oficerve të revoltuar e për të na dhënë mësim në studentëve që të mos ndiqnim shembullin e tyre, autoritetet e ministrisë tonë të mbrojtjes urdhëruan kthimin në Shqipëri të grupit të oficerve për pilot pa përjashtim. Ai grup, në përbërje të cilit kishte talente që premtonin shumë në fushën e pilotimit, u krasit pa kriter dhe u shpërb keqas. Vetëm njëri, Servet Murati, pas disa viteve, me këmbënguljen e ti, kthye fluturimit në aeroplanet reaktiv për të cilët, kishte mësuar dhe arriti në sferat më të larta të drejtimit të aviacionit, komandant i shkollës së lartë të aviacionit. U rikthye në fluturim edhe Baftiar Metaj, por në helikopteret Mi-4 dhe Gëzim Picari, instruktor, në avionet fillestar mësimor, me helit tip 61. Një vendim i nxituar dhe i patheluar si duhet, bëri një dëm të pallogaritshëm për armën e aviacionit ton. Plot me halle ishte aviacioni shqiptar, mediokriteti i shtoi edhe një telash të madh. Më shkojnë mornica në për trup, edhe sot, kur kujtoj se piloti i talentuar, paçka se i pa diplomuar, Bilush Imeraj, jo vetëm që u lirua nga ushtria, por, kur u kthye në Shqipëri, autoritetet i natëqore të ushtrisë e të aviacionit. Nuk i dhan asnjë lloj pune, të paktën si shokëve të tij, të njëjtit hall. Bilushi, i papërkrahje, për të përballuar jetën, u detyrua të shkonte çoban me dele në tufat e dhëmbëve të kooperativës bujqësore të fshatit Asim Zeneli. Çfarë ironie. Këtë le ta mendoj secili, por duke hedhur në veten e tij. Në vjeshtën e vitit 1962, erdhi në Kin një delegacion i madh i ushtrisë popullore me në krye generalin Petrit Dume, në atë kohë shef i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë. Në përbërje të delegacionit kishte oficer të lartë të specialiteteve të ndryshëm me kompetencë për të nënshkruar kontrata furnizimi me armë. Siç duket, kjo ishte agjenda e vizitës të këtij delegacioni. Na njoftuan të shkonim me urgjencë në takim me delegacionin ushtarak shqiptar në qytetin manquran të Shenjanit, Mukdenit, i cili në atë kohë ishte disa milionësh dhe të merrte mendjen me ata voxhak fabrikash, të dendur e të lartë të cilët vilnin tym 24 orë pa u ndalur. Mbërritëm në qytet herët në mëngjes dhe derisa të shkonte ora për takim, u sistemuam në një hotel turistësh mjaft modern, luksos. Ishim mësuar të na monitoronin përkthyesit tan në çdo hap, por nuk kisha parë ndonjëherë që në çdo cep të korridorit të hotelit të shikoja një burr të ulur në karrige i cili bënte sikur lexonte gazetën. Prania e tyre më krijoi një farë bezdi dhe alergji. Nuk e besova se ata ishin pushues ose turist, të cilët aq gjatë ishin të interesuar të lexonin shtypin. Mendja më tha se ata mund të ishin njerëz të shërbimit inteligjent kinez. Të tillë kishte kudo, në çdo vend, edhe tek ne, ndryshonin vetëm metodat e punës, teksa detyrat mbeteshin po ato, ruajtja e interesave të shtetit përkatës. U sistemuam në katin e sipërm të hotelit luksos, takimi me delegacionin ushtarak të ardhur nga Shqipëria do të zhvillohej në një sallë, katin e parë të tij. Na duhej të zbrisnim para kohë për të pritur shefin e madh dhe suitën që e shoqëronte. Së bashku me studentin nga Durrësi, Perlat Lako, një djalë tek i cili ishin mbledhur gjithë vetitë e mira që mund të ketë një njeri, morëm ashensorin për të zbritur nga kati i 5 ku ndodheshim, në të parin. U befasuam e u mrekulluam kur në ashensor hyri një peri. Pranë nesh qëndronte një vajzë, rreth të 20-tave, e bukur si yll. Ajo na surprizoi e na la pa mend. E kishim aq pranë e nuk mund t'i thoshim asnjë fjalë. Jo vetëm se nuk dinim në cilën gjuhë komunikonte, por dhe nuk guxonim. Bukuria e saj na vrau. U mekëm të dy. Na dukej sikur ishim në një ëndër të bukur e cila nuk donim të mbaronte. E vrojtonim me sy të përhumbur, sikur do ta përpinim. Edhe ajo na vështronte e buzqeshte, ëmbël. Kur ajo vinte buzën në gaz, dukej akoma më e bukur. Thonë që ëndra më e gjatë e ka vazhdimsin rreth 3-4 sekonda. Besoj aq na u desh dhe neve të zbrisnim deri në katin e parë. Me dhimbje lam të dilte e para nga ashensori, ajo bukuri e rallë. U largua në përhollin e hotelit me çapa të vogla e tërë naze.
një koket e vërtet joshëse. E mori me vete tër atë nur bukurien e ato hire vajzërore, të cilat në erdhen si dhurat vetëm për pak sekonda. Kur mbetëm të dy, me përlatin, të cilin e kisha shumë shok, luanim së bashku ping-pong e bënim shaka të rënda, në intimitet, këmbyem disa opinionet djemurie. Pyetëm njëri tjetrin, si undjem në praninë e asaj bukuroshëje nga Japonia, e cila erdhi e iku, si një vetëtim e, në latë të shastisur, si në një hipnoz. Të dy, se cili në vetëmin e ti, kishte suportuar diçka të pandodhur. I thash shokut tim të mirë, dursakut shpirt njeriu se, mua më dridheshin gjunjët kur shikoja atë që një njerëzore të veçan, po ty, përlat. Edhe mua, më ndodhi e njëta gjë, tha tjetri, sinqerisht. Përfundimi ishte një, të dy vuanim nga njëta sëmundje. Me këtë ndjenjë kënaqësie, u bashkuam me shokët dhe hym në sallën e takimit. Mallkuam veten dhe fatin ton që qëndruam aq pak pranë saj. Na u duk si kur ishte shkëputur nga hyllësit për të na tunduar në miranëve e kishte ikur prap andej nga erdhi. Në sallë zum vend në plate. Radha e parë e plates ishte rezervuar për antarët e delegacionit ushtarak nga Shqipëria. Ata ishin në funksione drejtuese, në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në njësitë e ushtrisë tonë. Me grada e funksione të larta, të kapardisur në meçanta lëkure, fine, në duar. Ne, studentët për pilot, të dy grupeve mësimor, zum vend pas tyre dhe qëndruam në pritje të shtetarit të rëndësishëm. Qëndronim të tulatur, si të zënë në faj. Kishim dëgjuar për bëmat e ti dhe reptësin që karakterizonte në marrëdhëniet me vartësit, por nuk e njihnim fizikisht. Në sallë hyri shefi hierënd, generali Petri Dume. Si me komandë, u quam në këmbë. Dikush nga të suitës i raportoi. Shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, me atë trup jo të gjatë, më tepër rrumbullak, me flokë të rëna përpara e me ca culufe të gjata të cilat i kishte hedhur anash, për të mbuluar tullën, u uli vetëm përballë nesh, në një kolltup një vendësh. E parashikonim se do të kishim një bisedë të vështirë. Kishim shkuar aq larg për të mësuar fluturimin, kishim lënë pasojë sorollop që na pritnin e nuk donim të pësonim fatin e kolegëve tan oficer, të cilët i kthyen nadhe siç thonin random atëherë, pako postale. Bisedën e nisi shefi. Ati i merrej goja. Ishte, siç thon korçarët, gagaç. U bëm sy e vesh, të gatshëm të përpinim çdo fjalë të tij, me shpresë mos na dëftonte ndonjë gjë të re nga Shqipëria, për të cilën kishim mall. Fjalët e para të shefit të madh ishin tepër të rënda dhe çorientuese për ne. Ai, mes asaj qetësie të frikshme, me zë të fortë por duke belbëruar tha: "Po ju e qurash, pse nuk u pëlqen Kina?" Fjalët e tij ishin sikur të binte rufeja në qiell të hapët. E dëgjuam akuzën e ti dhe u strukëm në karriket ku ishim ulur. Shefi naftoi ti përgjigjeshim, por ne nuk na e mbante të flisnim. Heshtje. Pas pak u ngrit studenti për pilot i grupit të shturmanve, Jorgo Tabaku, nga fshati hoqisht i rrethit të Korçës. Shoku general, tha kurajozi, ne na pëlqen Kina, por kërkojmë të na plotësohen disa kushte, për të cilat ka mundësi të plota, por diçka pengon. Atëherë, shtetari, pa gjetur fjalët që ta kundërshtonte logjikën e shokut ton, kërkesat e të cilit ishin dhe tonat, me një gjest prej kapadaju, i dha urdhër shoqëruesit të tij të bindur, këtë bashibozuk, ktheheni menjëherë në Shqipëri.